për krejt ata shikus që nuk i kanë të printuara propozicionet e garave dhe nuk i kanë ka shikojnë me propozicionet para vetës. Emisionin tentoj t'jap edhe pak ma shumë informata. Pjesa kryesore u tha, ana e vllaznimit e pretendon që i është bërë pa drejt, thirët në ato nene edhe se ka krejt keq. Prishtina pretendon që i ka gjetë do zbrasti edhe mbi ato është thirë dhe e ka ndërtu Londën. Ajo që ka komisioni ka bërë është kështu. E kemi pas një lojtar i cili ka qeni licencuar si lojtar i huj edhe ka lujt në kampionat të Kosovës një 19-0. Nuk po flasim për një lojtar të huj i cili është marë prej rrugës, është transferu ilegalisht e ka dosin e dyshim të tjere, tjere, tjere. Pra po flasim për një lojtar cilin edhe klubet, edhe federat, edhe krejt na e njohim, edhe i cili në momentin që Prishtina e ka përmbush kvotën prej 6 lojtarve të huaj, në roster është dashur ta heq prej rosterit. Së këndemi e kemi udhëzu komisarin e garave që t'i lajmërojmë gjithë që Rezart Mehmeti nuk është mo në kvotën e lojtarve të huaj, rrjedhimisht nuk ka drejt me lujt. Prishtina e ka pas një pretendim para se me marra ideali shtetësin duke u thirë në etninë e ti me adhon statusin e lojtarit vendor që është punë që zbohet. Në momentin që e ka marrë shtetësin Rezart Mehmeti, janë dy gjëra cila duhet pas parasysh. E para nuk u përmend, është që na ka ndodhur tek një lojtare, mos gabofsha është Zykaj, mbi emri, është lojtare e cila ka nisë me lujtë si lojtare e huaj e Shqipërisë, i ka marrë letrat e Kosovës, edhe ndërkoja kemi ndru statusin gjatë sezonit. Që i bjen që kemi pas precedent për këtë punë, më pas është në njëta edhe tek një lojtar tjetër i Maqedonisë të Prishtina. Kjo nëse interpretohet, qysh e interpreton vllaznimi rregulloren për kalim edhe regjistrim, ajo rregullore është shkel, me kome me dur. Edhe arsyeja pse ka njëherë shkelën rregullore është që ka rezon për të jasoj që shkruan, ka rezon sportiv. E kemi një djalë 2003 që ka luajtur 19-0 edhe po më i kam luajtur edhe 2-3 ndeshje, jo më shumë. Edhe e kemi konstatuar që me që kemi bërë këso përjashtimesh më herët, let lun për shkak se në aspektin sportiv, jo në aspektin e rregullores, në aspektin sportiv, domi ose favorizimi i Prishtinës ka qenë i vogël, për mos me thonë minimal. Në interpretimin ton fillestar, në momentin që një lojtar naturalizum duhet me elonën 12, që është dosh me zgjedh, ose ka Krukin, ose me Medin, lejf mit let lujnë për shkak se ka qenë interesi joni që mos me enzir një lojtar të cilin potencialisht Prishtina pretendon që mundet me logaritën të ardhmen, mos me nëzirë prej sistemit krejt. Arsyja është puro sportive, rezoni është sportiv, nuk është juridik. Ka njëherë regulloret, nuk bën me interpretu veç me damtu dikën, duhet me shikua mundëmi edhe me ndihmu dikën. Kështu që në këtë pjesë jemi dakord. Vllaznimi është anku edhe krejt pikat e vllaznimit, për ato kemi vendosë mos me shqyrtu ankesën në bastë të meritave të soj. Për shkak se nëse thirën në regulloria është shkel. Mirë po, në momentin që për statusin e një lojtari kemi vendos, kemi thonë kjo duhet me u vendos në arbitraj, nuk është fair, na me vendos dyher për të njëjtin lojtar, për shkak se ishtë dosh me revoku vendimin ton. Edhe ka qenë situate pa përshtashme për krejt, ne edhe për federatën edhe zotën, për që është situate tjilë jemi këtu. Atëherë, është shku në arbitraj, ankesa, arbitraji na ka detyru fjalë për fjalëshëm, që të merëm edhe njëherë me ankesë, ka këthy landë në rivendosje dhe në vendim të arbitrajë që shumë detyrohet komisioni garave që ta trajtoj rastin si meritor. Rastin si meritor, vllaznimi e ka në regull. A i djali lunë në kundrështime regulorën. Edhe në kundrështime regulorën, kemi vendosë në basë njënit mëzga bofsha 42.5 që ndeshja të përseritët, të rishvillohet. Ka qenë opcioni edhe për 0-20, po s'ka pas kur farë logike që dikuj që ti a jep statusin e lojtarit vendor, tashmë ja marë 0-20 lojen, ajo është jashtë logikës, pra po thëmë, ka njëherë ka nevoj për interpretim logikë, jo strikt asoj që a shkrun, edhe kemi vendosë me përsërit ndeshje. Ka shku në arbitrajë, edhe tash për vendim të arbitrajët nuk po du me folë, po vesh po të ndoj, kronologikisht me spjegu që ka ndohë. Është shumë teren i rëshitëshëm. Është regulore që është shkel, për shkak se është tentu, mos me ju damtu karjera një lojtari që mundet me pas pak perspektivë.